تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Në gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, atë e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, për e ti kërkojmë ndihmë dhe për e ti kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Kë e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt, përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumë të atë Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. O Zotë ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa sa që na ke mësuar ti, më të vërtet ti je i gjithdituri i urti. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë me të cilën do të na sillësh dobi në dynjë dhe në ahiret. Vazdojmë me leximin dhe komentimin e haditheve të librit të çmuar Umdatul Ahkam të autorit Abdul Ghani Al-Maqdisi, Allahu mëshiroft dhe falt atë, na falt neve dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Kemi arritur të tema që ka të baje me çështjet e ditës gjumaz dhe namazit të gjumaz. Kemi lezuar disa prej haditheve në këtë tem. Dhe në hadithin e radhës, që është hadithi i 135, thot autori rahimahullah, pra ka sel hadithin, ku thot an Ebi Hurajra të radhjallahu anhu, anë në nëbija sallallahu aleyhi wasallam e kal, pra është transmituar nga Ebu Hurejra radhiallahu anhu, se profeti sallallahu aleyhi wasallam ka than, men i ghtesele jome lë gjumua thumë raha fissaat il ula fe ka ennema karrabe bedene. Dhe thët, kush lahet ditën e gjuma pas ta i shkon në gjami në orën e par, e ka shpërblimin si të kishte dhën sadaka, ose të kishte prej kurbanë dhe të kishte dhën sadaka një deve. Vëmën raha fissaat i thanije fe ke ennëma karrabe bekara. Kush shkon në orën e dytë, të thët e ka shpërblimin si kur të kishte dhën një lopë. Vëmën raha fissaat i thalithati fe ke ennëma karrabe kebshen akran. Dhe kush shkon në orën e tretë, e ka shpërblimin si të kishte dhën pra kurban dhe sadaka një dash me brir. Wa man raha fi sa'ati ar-rabi'ati fa ka'annama qarraba dajajatan, dhe kush shkon në orën e katërt është sigurt të kishte dhën një pul. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba bayda, dhe kush shkon në orën e pestë është si të kishte dhën një vez ose një ve. Fa idha kharaja al imamu hadarat al malaikatu yastami'una al dhikr, dhe kur dalë imami, pra kur thipe imami në hutbë, atëherë malaikët prezantojnë, pra ulen për ta dëgjuar për kujtimin. Do thotë në këtë hadith i dërguari sallallahu aleyhi wasallam të regon për vlerën e larjes së trupit, dhe më thënë huslit, ditën e gjuma, dhe shkuarjes së hershme në gjami, dhe më thënë shkuarjes në gjami herët.
Dhe në këtu ka përmendur se më varësisht nga ajo se sa shkon herët njeriu, do thot, dalon shpërblimi. Dhe ka përmendur se njeriu që shkon në orën e parë, ashtë si të kishtë edhe një deve, do thot, fjala bedene, në gjurë në arabe do më thonë gjedhe, pra një kafshë madhe, që përfshien edhe devet edhe lopët. Por këtu është për qëllim në veçanti deveja. Dhe përmendja e që është përmendja e fjales karrabe, që nuk kupton kapre kurban, nuk është për qëllim therja kurbanit, ka në tjetër, në tjetër transmetim ka në ma ehde. Gjithashtu, do thëtë sikur të kishte dhuruar. Edhe kjo hedi, edhe kurban, ose udhje, janë me kuptimet për afërta, sepse hedji është ai që theret në haqë, pra atë që banë haqë të metur, pra therë kurban, që quhet hedji. Dhe ehda, dhe më thënë e ka dhuruar, pra ajo është si, ashtu, kuptimi është dhuratë. Edhe kurban, dhe më thënë afrim, edhe udhje, dhe më thënë sakrifikim, pra kuptimet për afërta, por qëllimi është për dhënien e sadakas. Dhe më thënë të gjitha këto që përmenden këtu, është qëllimi dhënja e sadakas. Dhe më thënë të therët kjo kafsh dhe të shpërndahet mishi. Në këtë mënyrë merë njeriu shpërblim. Dhe dhe thëta që shkon në orën e parë, pra ka shpërblimin si kur të kishtë edhe një deve, në orën e dytë si një lopë, në tretën si një dash me brirë, dhe zakonisht dashi me brira, me brirë është më i vlefshmi edhe më, do më thënë edhe në vlerë, edhe në bukuri, edhe në plotësim të vetive fizike, do thëtë është më i vlefshëm, prandaj është përmendur, edhe ai që shkon në në orën e katërt si një pul, dhe ai që shkon në të pestën si të kishtë edhe një ve. Dhe tregon se kur imami hip në hutbë dhe fillon hutbën, do më thënë kur imami del, pra kjo është prej sunetit të pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, që ka dal në xhami në moment, do thotë, kur është për ta fillu xhuman. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka hyrë në xhami dhe është ul direkt në minber. Pastaj ka thirrë ezani dhe ka fillu hutbja. Do thotë nuk është çdo formë tjetër është në kundërshtim me sunetin. Do të thonë që dalë imami përpara të mbajë këshila ose mësim ose të vi në xhami të falë namaz para se të ulet ose për para se të hip në hutbë, gjitha ato janë që nuk i ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të kur hyn imam në xhami shkon direkt e minberi edhe fillon ezanit. Do të në atë moment me laiket i mbyllin regjistrat e njerëzve që vinë. Do të thonë kjo hadith tregon se me laiket qëndrojnë të dera, si është në esqeruar edhe në hadithe tjera, pra me laiket qëndrojnë të dera dhe i shkruajnë ata që vinë, pra për t'i shkruar shpërblimet e ndryshme që i kanë, deri sa imami të hipen hutbë, atëherë i mbyllin regjistrat dhe e dëgjojnë me vëmendje për kujtimin që përmendet në hutbë. Pra, nga ky hadith përfitojmë vlerën e larjes së trupit në për ditën e xhuma. Dhe përfitojmë se larja duhet të jetë përpara shkuarjes për në xhami. Do thotë, besoj që e përmendëm edhe në mësimin e kaluar. Pra, më e vlefshme është që larja të bëhet në momentin kur do të nisësh për në xhami, në fund të jetë larja dhe të niset njeriu për xhami. Megjithse edhe nëse bëhet më herët, ka vlerën e larjes për ditën e xhuma, por më e vlefshme është kur vjen koha për të shku në xhami.
Dhe gjithashtu në këtë hadith vërtetohet vlera e shkuarjes herët në orët e para të ditës, pra për namazin e xumas. Dhe ky shpërblim që përmendet këtu, do thotë është si pasoj për larjen dhe shkuarjen herët, për të dyja bashk. Do thonë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me një gtesele, jo me lëgjua, pra kush lahet, pastaj shkon në xhami. Do thotë, përmendën, pra ky shpërblim fitohet për bërjen e të dyja këtyre veprave, larjen edhe shkuarjen herët. Gjithashtu vërteton ky hadith për vlerën e ecjes për në xhami, ose vetë shkuarjes në xhami. Po ashtu prej hadithit përfitojmë se kurbani më i vlefshëm është thërrja devesë. Edhe se deveja është më e vlefshme, pra për kurban është më e vlefshme se lopa, edhe gjithashtu lopa është më e vlefshme se delja, e kështu me radhë, siç janë përmendur në hadith. Mirë po, me njohurin, në bazë të argumenteve të shumta, prej haditheve të tjera, dhe prej ajeteve, se kurbani bëhet vetëm me bagti, dhe më thënë, deve, lop, edhe dhen dhe dhi. Nuk bëhet me pula ose vez, që përmenden këtu. Dhe thëtë, thamë se përmendja këtyre është për vlerën e sadakas, dhe nuk është se pula ose veza mund bëhen kurban. Gjithashtu prej kësaj përfitojmë se dashi që është me brir është më i vlefshëm se dhënë të tjera, do të thonë që të thërret për kurban, për gjitha llojet e kurbanit, do të thonë. Po ashtu ky hadith na tregon se sadakaja është e pranueshme dhe ka shpërblim edhe në qëfëse është e vogël. Dhe të njeriu nuk duhet ta nënçmoj veprën e ti, ose ta nënçmoj mundësin. Dhe të në qëfëse dikush ka mundësi pak t'jape, dhe jo pak ka vlerë. Prandaj, këtu është përmendu se si t'jape sa da ka një vezë. Një vezë, dhe më thënë, e kuptojmë se është vlerë e vogël. Mirë po edhe ajo, ka vlerë dhe shpërblim. Edhe sidomos nëse jepet me sinceritet edhe vetë sakrifikim e tjera e tjera. Thamë se nga kjo shohim që me lajket qëndrojnë të dera e xhamis dhe i shënojnë ata që vinë xhami për namazin e xumas, dhe se largohen për ta dëgjuar imamin edhe për kujtimin që thuhet në hutbe. Ndarja e kohës, dhe më thënë këtu përmenden 5 orë. Mirë po, si që ka dhe thënë Sanani, dhe thëtë ka si pajtu e shmëri, si me thënë unanimitet mes djetarve, se kjo ora nuk ka një kozgjatje caktuar. Dhe më thënë nuk ka dhe një argument sa është kjo ora. A është 30 minuta, apo një orë, apo 2 orë. Por, në varësisht prej ditës, dita ndahet në 5 pjesë, nga filimi ditës, të themi nga lindja e diellit, deri në filimin e hutbes. Edhe kush shkon në pjesën e parë, dhe të ka shpërblimin më të madh, e kështu me radhë. Ose, mund të ndahet nga i pari që hynë xhami, edhe deri te fillimi i hutbes. Dhe të i pari, kur fillojnë njerëzit hynë, më thanaj që shkojnë i pari, e ka shpërblimin e madhë, edhe ata që shkojnë në atë pjesën e parë, prej këtyre 5 pjesëve të kohës. Wallahu, a'lem. Dhe, pra, që ta dim se përmendja e orës, nuk është për qëllim orën të cilën e njohim. Gjithashtu, ky hadith të regon se njerëzit dalojnë në vlerë si pas veprave, edhe si pas takuas.
nuk është nuk da në vlerë dhe në shpërblim, të më thënë përmarje në shpërblimeve dhe përfitimin e vlerave tek Allahu, njerëzit dalojnë si pas veprave të tyre, jo si pas pozitave ose preardhjes ose diçka e tillë, familje e shquar ose kështu ose ashtu, nuk ka ndikim të shpërblimet e Allahut, por Allahu ka thënë inna akramakum inda Allahi etqakum, pra më nderuari tek Allahu nga mesi juaj është ai që është më i ruajtur, prej më i ruajtur që i ruhet zemrimit Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo në lidhje me këtë hadith, përmendëm më herët se kurbani, që është për qëllim, të më thanë, ibadeti caktum, që theret në ditën e bajramit të kurbaneve, ose hedji që theret në haxh, ose tjerat, dhe më thanë, tjerat format kurbanit, therjes kafshve, për aty ka regula, caktuar në Kur'an dhe Sunet, dhe mund të theren vetëm ato kafsh që quhen bakti, dhe më thanë, prej deveve, lobve, dhenve dhe dhive. Nuk ka, pra nuk hynë aty kafsh tjera. Kështu që nuk duhet përzihet me këtë që është përmendur në këtë hadith. Në hadithin e radhës, thot, an Salama ibn al-Akwa, radhiallahu anhu, thot, pra transmiton nga Salama ibn al-Akwa, dhe thot, wa kane min ashabi shajara, radhiallahu anhu, dhe ai ka qenë prej atyre që kanë dhënë besën të pema, më thënë në luftën e Hudejbijës, ose në qëlirimin e Hudejbijës. Ka thënë, kunna nusalli me'a Rasulillahi, sallallahu aleyhi wasallam, fi salatil gjumua, thumme në nësarifu, ve lejse lil hitani dhillun, nës të dhillu bihi. Do thëtë, faleshim me të dërguarin Allahut, sallallahu aleyhi wasallam, në namazin e gjumas, pastaj shkonim për në shpi, dhe muret nuk kishin hije që të mbrohemi. Do më thënë, nuk kishin hije që ne të hymë nërën hije. Dhe në transmitim tjetër, thot, kunna në gjemmiu me Rasulillahi sallallahu aleyhi vësallem, i dha zalet i shems, pra e falnim gjumon me të dërguarin Allahu sallallahu aleyhi vësallem, kur kalon të djeli, kur e kalon të djeli zenitin, thumë në rgjiu, fe në të tebbeu el fejë. Dhe, kur këtheshim, du më thanë, mundoheshim të gjenim hije, du më thanë, gjatë rrugës. Pra këtë hadith e transmiton Salama ibn al-Akwa, radhiallahu anhu, i cili ka qenë një prej sahabeve të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, dhe ka qenë i dalluar për shpejtësinë në vrapim. Pra ka, i ka arritur ose e ka kalu kalin në vrapim, të më thënë ka qenë shumë i shpejt dhe ka në disa ndodhi që i ka ndjekur ushtart me kuaj, të më thënë në kam, me vrapim në kam i ka ndjekur edhe i ka arritur edhe ka luftu me ta pasaj kur ka arrit, të më thënë pas këti vrapimi që i ka arrit kuajt që janë nisë më herët, edhe kër i ka rrit atje, ka luftu me ta dhe i ka fitu. Të më thamë, ka pas fuqi të madhe. Në marveshjen e Hudejbijës, ose në qlirimin e Hudejbijës, rastin besoj që e dini, kur është, ka ardhë lajmi se Othmanin radiallahu anhu e kanë zënë robë mushrik të Mekë. Atëherë, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka kërku prej sahabeve që të luftojnë për ta qliru Othmanin. Edhe kanë dhënë besën, edhe këtë besatim, pra kanë dhënë besën për luftë, këtë besatim e ka luftu Allahu i lartësuar në Kur'an, dhe ata që kanë marrë pjesë në këtë besatim, janë prej sahabeve më të vlefshëm. Dhe Salama ibn al-Akwa ka dhënë besën dyherë, dhe më thënë, ka hinë resht, dhe më thënë, për ta besatu për nga mirin sallallahu alejhi vesellem dyherë. Pasi e ka kry njëherë, prap ka ardhë herën e dytë.
Kë transmiton këtë hadith dhe thot që janë falë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kanë falë xhuman dhe kur janë kthy muret rrugës nuk kanë pas hije, që do të thonë, pra kuptimi bukfal është se nëse nuk kanë pas as pak hije, do të thonë se dielli ka qenë zenit në atë moment. Thotë pozita gjeografike e Medinës është ashtu që kur është dielli në zenit, do thotë trupi nuk ka hije, është tamam pingul pra përmi kokë dielli. Edhe nuk është si në vendet tona, se edhe në momentin e zenitit trupi ka hije pak. Pra nëse e kuptojmë kështu, dhe më thonë se e kanë baru xhuman kur kam rri djelin zenit. Kurse në transmitimin tjetër thot se e kemi falë xhuman me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pasi ka kalu zenitin djeli, pastaj jemi këthy duke kërku hije. Dhe thot që nën kupton se kanë pas hije të vogël, sepse këtu thot lejse li lhitani dhillun nës të dhillu bihi. Do të thënë nuk kanë pas hije të cilën do të thënë kemi mund të shfrytëzojmë. Pra nuk ka pas hije të mjaftueshme që gjatë të ecurit rrugës të ecësh nëpër hije. Kjo është më rëndësi të kuptohet, sepse në lidhje me këtë ka ikhtilaf mes dietarëve. Njëherë ta kuptojmë se ka ixhma që koha e xhumas mbaron kur mbaron koha e drekës. Thotë fundi, kur mund të falet xhumaja është, para se të dalë koha e drekës, para se të hy koha e qindis. Kurse, kur fillon koha e xhumas, ka ikhtilaf. Disa, ose shumica prej dietarëve, tre medhebet, janë se fillon koha e xhumas, pasi të kaloj zenitin, pasi të kaloj djeli zenitin, si që është rasti me namazin e drekës. Dhe më thonë, kur hinë koha e drekës, atëherë hinë koha e gjumas. Dhe përket kanë argumentu me disa argumente. Një për e tyre është ajë që ka transmitu Imam Bukhari nga Enes ibn Malik, radhiallahu anhu, ku ka thonë, ka në Rasulullah sallallahu aleyhi vësallem, ju sallil gjumuate, hejnët e milu shëms. Pra, dhe më thonë, i dërguari Allahut sallallahu aleyhi vësallem, e falë të gjuman, pasi lakon të djeli. Dhe më thënë, temil, është për qëllim, temil i lël gërbë. Dhe më thënë, hip djeli në zenit, dhe kur anon, pra ka përëndimi, një thuhet, pra pasi ka anu djeli, thëtë në drejtim të përëndimit. Kurse Imam Ahmed ibn Hanbel, si pas transmitimit më të njohur prej ti, është thëtë se koha e namazit gjumas hyn si kur hyn koha e namazit bajramit. Më thënë, pasit ngrijet djeli një skop, si që dim, më thënë, pasit lind djeli, i bje prafresisht gjysëmora se kështu pas lindjes djelit. Dhe kanë argumentu me disa argumente, një prej tyre është argumenti që është hadithi që e lexuam nga Seleme ibn al-Aqwa, transmetimi i parë, do të thonë që tregon se kur janë kthy nuk kanë pas muret hije. Dhe gjithashtu argument tjetër është një hadith që transmeton Imam Muslimi nga Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falte xhuman, pastaj shkonim të devet tona dhe i lironim, si me thoni që lironim, kur arrin të djeli në zenit. Dhe më thonë, është përqillim nuri huha, pra në transmitim tjetër thuhet devet që i kanë përdorur për bartjen e ujit. Dhe thotë atëherë i kanë qliru, i kanë shkarkua dhe i kanë lënë të qlovën devet. Dhe thotë, kur kalon të djeli zenitin, do më thënë, atëherë, ka shku, do thëtë e kanë kry gjumon, pas të e kanë shku i kanë liru dhe vetë kur ka qenë djeli në zenit, ose kur e ka kalu zenitin. Dhe gjumhur janë përgjigjur
këti argumenti, pra shumica e këtyre tre mëdhebeve, janë përgjigjur, por ka disa predjetarve që thonë si që është Shevkani, pra nuk ka mundësi, nuk kanë vend këto komentime që i kanë bërë, sepse hadithi është sahih, është transmeton muslimi, dhe gjithashtu është i qartë, se kanë falë gjumon, pastaj kanë mrid, dhe më thonë, deri në për vendet e veta, i kanë lishu dhe vete, kështu me radhë, dhe në atë ko ka kalu zenitin. Prandaj, si bashkimi këtyre dy mendimeve, këj që i ka përmendur këtu Sheikh Al-Bassam, thotë se zakonisht për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka falë gjuman pas zenitit, të më thënë pas kur hikoa e drekës. Mirë po, ndë njëherë e ka bërë edhe para, e ka falë gjuman edhe para zenitit, dhe thotë që tregon se kur ka ndë një arsyje, ndë një shkak, për shembul, nëse është vapa tepër e madhe, edhe xhamia nuk ka mbulesë, kështu siç ka qenë xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe është vështirësi e madhe për besimtarët që të rrinë në xhamin atko. Atëherë, do të thënë rast këtill, ose për shembull kur janë nisur për luftë, e kanë falë xhuman më herët edhe pastaj janë nisë, në rastet këtila lejohet edhe para hyrjes kohës drekës, për ndryshe zakonisht për nga meri sallallahu se me ka falë pasi ka hi koha e drekës. Mirë po, me të vërtet realisht edhe ky hadith nuk është aq direkt që të thotë se mund të kuptohet kjo pasi ka kalu zenitin, pasi e ka kalu dielli zenitin, për cilën çështje thot këtu Xhabir ibn Abdullah, Allahu alem. Do thot ajo që është traditë zakonshme e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, pasi Enes ibn Malik, do thot siç ka transmetuar Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, thot kana yusalli, kana Rasulullah sallallahu alejhi wasallam yusalli. Do thot, dhe kjo mënyrë shprehjes kana yusalli, dhe më thanë, tregon që vazhdimisht, çdo herë, për nga meri sallallansë, me ka falur, gjuman, dhe thëtë, pasi ka anu, djeli ka përëndimi. Wallahu a'lem. Pastaj, në hadithin e radhës, thëtë an Ebi Hurejra, radhiallahu anhu, Kale, kane Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, jakra u fi salatil fajri jom el gjumua, alif lam mim, tenzil, es sejde, ve fi thania, hel ata alel insan. Pra thot Ebu Hureyra radhiallahu anhu, se për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në namazin e sabahut, ditën e gjumua, e ka ledzu rekatin e par, surën sejde, dhe rekatin e dytë, surën insan. Kjo ka qenë tradita e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, se gjithashtu edhe këtu thot Ebu Hurejra, kana yaqra, do të thonë vazhdimisht në namazin e sabahut ditës xumaa i ka lexu këto dy sure. Kjo ka qenë tradita e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Pasi këto dy sure përmendin shumë për gjendjet dhe ndodhit e ditës gjykimit, dhe për ringjalljen e kështu me radh tubimin e njerëzve për dhon llogari, këto janë çështjet që përmenden në këto dy sure. Pra dhe dita e kiametit ndodh në ditën e xumë. Edhe ky është përkujtim që njerëzit ta përkujtojnë më shumë ahiretin, ditën e xumë, sepse do të ndodh në ditën e xumë. Edhe për kësaj kanë nxjerrë dietarët që për shkase të ndryshme, të më thonë për ditë të caktuara ose sezonet caktuara, është mirë që të përkujtojnë njerëzit në lidhje me atë sezon, ose me atë ditë, të më thonë që është në pyetje e kështu me radhë. Pasi kjo më shumë ndikon
edhe thot shpirtërisht, edhe ma shumë dikon për të mbajtur mend. Do thëmë, kur përmendet, kur vjen ndodhia, ose rasti, atëherë ma shumë ndikon të zemrat e njerëzve. Kështu që, nga ky hadith, shohim se përfitojmë që është e pëlqyer, lexojmë këto dy sure në namazin e sabat ditën e gjuma, dhe hadithi, kuptimi i dukshëm i hadithit është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e ka bërë këtë vepër. Dhe pasi, si që thamë, transmetuesi thotë, kane ja kërau, të më thënë, lexonte vazhdimisht, të më thotë, kjo është mënyrë e shprehjes në gjuhën arabe, që nënkupton vazhdimësi të veprës në kohën e kaluar. Disa prej dietarëve kanë thonë që ashtë sunet të lexohet në namazin e sabat kjo, këto dy suret të lexohen, por nuk është mirë që njeriu çdo herë ta bëj imamit, do të thonë çdo herë ta bëj këtë të njëjtën vepër, sepse mund ignorantët të nënkuptojnë se kjo është obligim. Por ka një përgjigje të fuqishme Sanani, ka thënë se ai që ka dituri e ka obligim ta shpërndaj sunetin, edhe t'u mësoj ignorantëve atë që nuk e din. Dhe mësimi ose shfaqja e shëriatit, shfaqja sunetit e kështu me radhë, është obligim. Dhe nuk lihet sqarimi sunetit nga frika prej ignorantëve. Sa të herë, dhe ka thonë, për këtë shkak kanë vdekë shumë sunete. Më thonë, sunetet kanë vdekur për shkak se dietart janë friksu prej ignorantëve, se nuk dhe ta kuptojnë sunetin ose dhe ta keq kuptojnë e kështu me radhë. Dhe kjo nuk është arsye, sepse Allahu ka urdhruar që të transmetohet ose kumtohet dituria edhe shëriati, të mësohet njerëzve edhe të sqarohet, edhe ajo vepër që është sunet duhet të bëhet vazhdimisht. Dhe në qofë se dikush keq kupton se qenë ka obligim, mund të sqarohet, të tregohet se kjo nuk është obligim, por është sunet. Edhe kjo fjale Imam Sanhanit është fjale fuqishme edhe me kuptim sakt. Me këtë mbarojmë temën e ditës gjuma, edhe tema në vijim është për namazin e bajramit, dhe të vazhdojmë në takimet e radhës, insha Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.